Përshëndetje dashur televizikues, drejt për së drejti nga sala sportive Dmitraj Goga, ku përgatitet për filluar takimi i rëndësishëm ndërmjet skuadrës vendose të Goga Basket dhe Tiranës. Është java e 16 e kampionatit kombëtar të basketbollit për femra. Janë dy skuadra rivale, pretendente për titullin e kampionës kombëtare. Ku renditja udhëgjet nga skuadra e flamurtarit të Vlorës. Dhe prezantimi i skuadrave tani. Me numër 3 Bojt për skuadrën e Tiranës. Me numër 5 Zykaj. Me numër 7 Gjamaj. Me numër 8 Gjoni. Me numër 9 Deliverta Bujari. Dhe me numër 10 Mort Rasaj Gera Bujari. Me numër 12 Qeqilja. Me numër 13 Reshpja. Me numër 15 Milovanović. Me numër 22 Berania. Me numër 32 Popović. Trajneri i skuadrës Rolanda Vrani. Skuadra Goga Basket me Lalej me numër 6, Omer Bashiq me numër 7, me Mushi me numër 8, Williams me numër 9, Dishnisa me numër 10, Mehmeti me numër 14, Frajson me numër 15, Papa me numër 21 dhe Mekroj me numër 23. Trener Miljad Driza, shikojmë në plan të parë. Takimi do të drejtohet nga gjyqtarët Gentian Cizi kategorisë në kombëtare dhe Eran Bitiko i kategorisë parë. Dhe para fillimit të takimit, himni kombëtar i Shqipërisë. Vinë në këtë takim ndërmjet tyre. Skuadra Goga Basket mbas fitores në skuadrën Shkodrane me shifrat 94-55, ndërsa Tirana vjen mbas humbjes të psuar në Vlorë me ekipin vendos së flamurtarit të Vlorës. Një paraqitje jo mirë e skuadrës Tiranës, skuadra e Vlorës ka arritur të fitojë me 15 pikë diferencë, një takim si pothuajse gjatë gjithë periudhës takimit është udhëgjuar me merit nga skuadra vendose e flamurtarit të Vlorës, që nuk e diskutoi më tani asnjëherë në një moment të takim, për ta mbyllur me fitore 69-54. Në renditjen skuadra Vlorë ka kaluar tani mbas javës 15 në vendin e parë me 28 pikë, ndjekur nga skuadra Bursake Goga Basket me 27 pikë. Më pas vjen Tirana me 26 pik, studenti në vendin e 5, me 19 pik Vllaznia, me 20 pik studenti me 19 pik dhe mbyll tabelën me renditjes Skënderbeu Korçës me 16 pik. Minuta e fundit para fillimit të këtij takimi. Shkon një përbërje nëse plotë e skuadrës së Tiranës. Ndërkohë që më të mjë e plotë skuadra Bursake Goga Basket me 8 lojtare në përbërje.
në uniform blu. Skuadra e Tiranës, diviza të bardha, në uniform të bardh. Skuadra vendase Goga Basket. Edhe dy gjyhtarët e takimit, Gentian Cici, gjyhtar tashmë me përvojë. Dhe gjyhtari i ri Erdan Bitiko. Shkëmbë në plan të parë skuadrën e Tiranës. Me një përbëri mëse të kompletuar, mund themi, dhe me dy lojtare të huaja. Se qenë Boyd. Dhe Milovanovic. Po kështu dhe Popovic. Prurjari është Boyd për skuadrën e Tiranës. Dhe dy formacionet e fillimit periudhës së parë takimit në fushën e lojës. Në fushën e lojës dhe Gjanej, ish lojtari e skuadrës Goga Basket në pikat më fortat të saj, ka kaluar në këtë fazë në ekipin e Tiranës. Dhe gjyhtari Cici me topin e parë rezultuar nga skuadra vendose Goga Basket në sulmin e parë. Dhe me kroj ka mentuar për 3, nuk ka realizuar. Përsëri Williams dhe ka realizuar, ka realizuar në sulmin e parë skuadra vendose Goga Basket. Ku në përgjigje shpejt e Tiranës, Gjanej për 2, gabuar. Milovanovic ka zotuar topin këtu nga tabela, ka nxjerr jashtë zonës. Elivera Bujari, përsëri Gjanej, topin në zonë, tenton të ngrije dhe ka rritur të realizoj. Ka rritur të realizoj. Dhe skuadra Tiranës në sulmin e parë duke barazuar statin në 2-2. Me kroj në krajza sunu për Tirani e Livera Bujari. Gjanej, Gjanej, depërtim i saj, depërtim fare e qetë e pashqetsuar dhe kundë përgjit e Livera Bujari në këtë tre pikë për skuadën e Tiranës në pikët më fortat të saj. Gjurin në distancë për 3 pikë të Elivera Bujari. Në kasët shënuar në të sunë skuadra vëndës e Goga Basket. Gjanej, pasim në zonë, Milar Navic për 2, nuk ka shënuar. 3 sunet, 2 sunet të gabuar për skuadrën e Tiranës në këtë fillim të periudhës së parë takimit. Po shumë ka nga bërë dhe lojtarët e Goga Basket me sunet të parë të realizuar. Mehmeti përsëri me kroj dhe tentë të dëpërtoj Williams, nuk ka shënuar. Ka marrë dhe kohë e sulmit ku në përgjit të tjera në Gjanej, ka lini të përgjit në djaftas për 2 kjo gjuajtje dhe të është të gjuar e sakë në këto momente Shqecilia për skuadën e Tiranës. Dhe kjo të primi bukur, por nuk arrin të realizojë, që dishtë me kroj, fare pranë në koshit, nuk arrin të realizojë. Dali shpet në sunë Tiranës, pasi një bukur e Elivera Bujari, dhe ka realizuar, ka përfunduar përsëri me sukses, dhe këtë sunë skuadrë Tiranës, është Qeqilja, 2 Goga Basket në Tiranë. Gazon Surmi me kroj, kanë qërë topin e zonës, për 2 nuk ka rritur të shënoj Williams. Përsëri dali shpejt në sunë e Tiranës, Elivera Bujari, Milovanovic, në gjurës në rëzimi
Në gjitarit Cici në vijin fundore për një faul. Dhe në pritët loja. Në pritët loja e një këtë moment. Ja dhe shtetlata Milovanovic ka gabuar në këtë super skuadrë në Tiranës. Është trajneri skuadrës vendos të Goga Basket Miltiad Driza që shfryzon pushimin e parë për skuadrën e ti. Minuta e 4 e periudës parë të takimit, 2 Goga Basket në Tirana. E fiton mirë skuadra vendose Goga Basket në sulmin e parë rinë të realizoj, por këtë përgjigje dhe Tirana, e cina më pas dhe tjetë në sakt në sulmet e saj, duke qenë në rëpsative në përfundim. Ka përfituar dhe nga gabimet e letarëve të skuadrës Goga Basket, cilat nuk kanë arritur të realizojnë më pas. Me gjithë daljen e shpejtë në fushën kundërshtare, kanë gabuar në momentet e gjuetis. Edhe të detyroi trajnerin Driza të shfryzojë tani shumë shpejt pushimin e parë të skuadrës së tij. Jo sa kanë kaluar 3 minuta nga fillimi i periudhës së parë, Tirana u ka shifrat 19-2. Milovanovic në vijnë e gjuhëtëve të lira për Tiranën. Ka të drejtën e dy gjuhëtë, lojtari është atë lartë, kjo. Një sakë në gjuhëtën e parë. E sakë në gjuhëtën e dy Milovanovic. 11-2 për Tiranën. Dhe të një mbrojti e skuadrës Tiranës për të vëshësua e sulmë në skuadrës vendase. Dallu loje, si duket një faull për Bujarin. Shkëm e si një zimë bëzarit të Cici. Shkëm e me, kjo ndërhyri e Liberta Bujarit. Dy letarë që mbulojnë njëra tjetër, letarë organizatore. Ka shënuar në gjujtën e parë. E edhe në zonë dhe në gjujtën e dytë, Williams. 4 Goga Basket, 11 Tirana. E sakt. Sakt Cicilia për skuadrën e Tiranës. Me gjithse për balë 2 kundështarve, ka rrëve të shkërët bukën bulimit të tyre, ka fituar dhe drejtën e një gjujtët lirë, e nuk realizon. Për 3, nuk realizon, është Zykaj futën dojtë një përskuat në Tiranës. Ja Zykaj, Bujari, për 3 Zykaj përsëri, përsëri nuk shënon. E, mos marrë e shënë. Mos marveshje dy lojtarve të Goga Basket dhe rivënje për Tiranë. Rivënje fundore për Tiranë. Zykaj. Bujari. E sak për sëri. Po për dy. Shkoj. 2. 4 Goga Basket. 15 Tiranë. Tërë minuta në fillimi për të spartë takimi, një fillimi mirë i Tiranës. Udhejt në shqipat 15-4. Arriveni për skuadrën vendose të Goga Basket. E kjo qakullimi topit. Kjo depërtimi bukur dhe ka realizuar një depërtimi bukur i Omer Bashic. Ka realizuar për skuadrën vendose të Goga Basket. Pika e 6 për Goga Basket 15 Tirana. E Liveta Bujari. Pasë një bukur i saj. E Vanon. Vanon Gjanaj, si do qovë. E si një zimë i gjitari Tiko. Për një faun dhe i saj. Rivën i fundore. Rivën i fundore për Tiranën. Zykaj.
Dhe Gjanaj, Gjanaj drejtoj koshit, shpenguan në mënyrë të parregullt. Shkemi një mënyrë e parregullt dhe me krojt. Është në shkuar me faull, dy gjujtë të tjera për Gjanaj. Ka qenë në prikat më të forta të skuadrës Goga Basket. Atër zonë në gjithën e dytë. 16-6 për Tiranën. Minuta 5 e për dhe Sparta Kimi. Kamer Bashic. Kanë dhe buëllit atë vendose. Shqimi për Tiranën. Ja dhe Milo Vanovic për sëri në kërë zonë, për shtatë lartë, ka rëkjo topin për sëri për Liberta Bujari. Për Basaj Williams. E rizoni janë shore për Tiranën. Zykaj. Bujari. Dhe përdojnë bukur, por nuk arrin të azot rejtë topin. Rizoni për Goga Basket. Williams. Omer Bashic. Me kroj. Dhe zotuar topin nga letarve të Tiranës. Gjanaj. Bujari për tre. Nuk shënon. Omer Bashic ka zotuar topin. Su në përsëri për Goga Basket. Edhe kjo gjyri për tre, ka mëtuar për tre, për nuk arritë të rezoj Papa. Edhe shkurtuar veprimi Zykaj nga Mekroj. Arrinë të zëtruj topin Williams, Papaj për dy nuk shënon. Shënën për Tiranën, Milovanovic, Gjanaj. Dhe ka rritë të realizoj. Njësi ka pasur një kontakt me Omer Bashic. Ka rritë të realizoj, ka fituar të drejtën e një gjuajtje të lirë. E saktë dhe në gjuajtje një lirë. 19 Tirana, 6 Goga Basket. Ja, dhe kjo gjyri nga distanca, e tentuar me kroj, gjyri e gabuar. Zykaj në shumë për Tiranën. Milovanovic ka realizuar këtë rrave sak. Milovanovic. 21-6. Dhe këtë rrave një të përkimi bukur. Ka realizuar, ka fituar dhe të drejten e një gjyri të lirë. Williams. Shkojmë njërë. Ka fituar dhe të një gjyri të lirë. Williams. Treguar Omer Bashic për skuadrën vendose në lojë Mehmeti. Rezon dhe në gjyrin e lirë. Pika 9 për Goga Basket, 21 Tirana. Zykaj. Ndali loja. Ka lëshuar topin e detim të koshit. Nuk ka rritur të rezoj Zykaj. Por ka fituar të drejtën e dy gjujtjeve të lira. Shtatë minuta nga periode pare. Ta kemi 9 Goga Basket, 21 Tirana. Sak në gjithën e parë, Zykaj. 22 Tirana, 9 Goga Basket.
Sakt në gjithë 23 nën për Tiranën tani. Shumë fuson në vendin e të Goga Basket. Mehmeti. Dhe nuk ka të që një kombinim i bukur të rallë nga lëgatë e Goga Basket, por nuk arrin të realizoj me kroj, si do qatë fiton të drejten e dy gjyrive të lidhe. Ishte një skeme bukur e realizuar, por pa arritur të shënojnë. Si do qatë ka fituar të drejten e dy gjyrive, me kroj ka realizuar në gjyrive në parë. E sakt dhe në gjyrin e dytë me kroj. 11 Goga Basket, 23 Tirana. Përsërisht ndalur loja, për një faull. Këmë zykajnë, sak në gjyrin e parë, edhe në përsëri zykaj, të regohet dhe sak në vijin e gjyrive të lira, e realizandë në gjyrin e dytë. 25, 10 për Tiranën, në kroj, në meti, të në tonë për 3, në karitë të lezoj, ishte papa. Për sëri papa, në parin të vjetë në kontrol të topit, sulin për Tiranën. Gjanej. Gjykaj. Gjykaj, pasim mrapa. Dhe faul. Rive një ansore për Goga Basket. E, si shduket, ka qenë një vendosje ka mësë jashtë vijave kufisë të fushës. Dhe kosh, vëpë një bukri u Ljamsani, në tri blim një rëshim të topit në tim të koshit, dhe ka rëzur, pike 12 për Goga Basket, minuta e 9 dhe për dhe Sparta Kimit. 12 Goga Basket, 25 Tirana, e gjithë ka buar të avi, kryer nga, dhe ka korrigjuar, ka korrigjuar gjithka për Tiranën, Shqeqilja. Pas në gjyri jetë sakë Milovanovicit, ka realizuar për 27-12. Williams, nuk realizon, të luftimin në tabel. Shpërgë për e të fundin në retarë e skuadës Goga Basket, të të nështë atë lartë a Frajson, të të nështë atë lartë në të emin në fushën e lojës. Se bashku me Milovanovic, 12 Goga Basket, 27 Tiranë. Milovanovic, ka gjithë topit një zonës, Pjari për 3 nuk shënon, dhe zëtërën topin e 2, 7 lata. Njërke gjyte për 3, nuk ka realizuar. Ka fillon në dhe fundit e prodhës për takimi. Gjanej, Gjanej, vjet përse një kontrol të tovit, pasim i bukur dhe kosh. Pasim i bukur të Milovanovic, që ka ndjekur aksionin, dhe ka realizuar. Këmë të gjithë skuadra Goga Basket. E, faul. Faul dhe shkaktur nga Williams, hapat saj. Shte njësur në drejtim të koshit, ndroj mendim, kërkon dhe të kombinon të me shogjit e saj, por së skari dhe do të ambaj dhe shkëm. Dhe sulim për Tiranën. Ndoshta sulim i fundit për këtë periudhë të parë për skuadrën e Tiranës. Jemi në sekondat e fundit të periudhës së parë takimi. Bujari. Bujari gjet topin dhe shoqes së skuadrës. Sicilia është ndalur në të parë rregull. Dy gjyre të lira. E,
në kryerëzën e gjirin e parë. Kryerëzën e gjirin e dytë. 31. Shtem. Goga Basket, shkojnë të pinë në stadion. 30 Tirana. Shkojnë të pinë në rezultateve. 12 Goga Basket, 30 Tirana. Nuk e që ka shfizuar pushimin prajneri shkuatës të Tiranës, Rolanda Avrami, në të fund të periodës Sparta Kimi. Një përsi e skuadrës Tiranës në këtë periudhë të parë. Ka përfituar nga shumë gabimin e kundërshtarëve të tyre në gjuajtjet nga loja. Dhe për të shkuar drejt fitores së periudhës Sparta Kimit në një rezultat të thellë, më thënë. 30-12. Përduan vetë 13 sekonda nga përfundimi i kësaj periudhe të parë. Të rifiloj loja, rivënje fundore për skuadrën e Goga Basket. Loja ty Papa. Ati që në fundin për skuadrën vëndas e të Goga Basket. Ka fituar të drejtën e dy gjuajtjeve. Me kroj. Shkëm një. Qanaj që është nërkuar me këtë faul. Dy gjyret lira për me kroj. Shema me gjyret e parë. Pike 13. E, nuk shëna me gjyret e 2. Suni për Tiranën. Sekondat e fundit, nuk ka më kohë. Me gjyret si njërzimi gjitarisë. Për përfundimin e periudës parë takimit. Që mbyllet në shifrët 13 Goga Basket, 30 Tirana. Ja dhe skuadra Tiranës të plan. Sa një skuadra mëse kompletuar. Në stolin e saj, ndërkohë një skuadra dënës e Goga Basket. Një fëbërë jo të plot në nëndë plejtare në përbërën e saj. Që ndikon, si dhe qofë, në vazhjimësin e lojës, në ndryshimet, në pushimet, ose në zvëndësimet që duhet të bëjë trajneri i skuadrës së Bursake Midtjeatrisa. Në këtë interval pushimit, përshykojmë disa nga momentet e periodës parë të takimit. Të salës respektive në një tëjtë Goga. Do të dhe filloj loja në periode 2 të takimin në topin nga via ansori për skuadrën e Tiranës. Gjanaj, Zykaj, Milovanović.
Dhe kjo gjyti nga distanca, nuk ka rritur të realizoj të radhë. Dhe ka korrigjuar Milanović për skuadrën e Tiranës, duke shënuar në sulmin e parë në periudhën e dytë takimit, ku në lojë është Popović tani për skuadrën e Tiranës. Sulmi për skuadrën e Goga Basket. Dhe ky depërtim i bukur dhe nuk ka arritur të realizojë. Ka depërtim bukur Omer Pashish, po tregonte pasakt në momentin e gjykjes. Blokuar, përsëri është blokuar. Në mirë këtu është atletës në kroj. Omer Bashic fuqishme në këtë moment të regohet Trajson dhe ka shtatë lartë masive këshu në pëhamu ka realizuar për skuadrën e dhëmës e Goga Basket 15 Goga Basket 32 Tirana Gjanej Zygaj tenton për 3 jo, nuk realizon suni për Goga Basket. Kemi në televizje, por nuk arrin të përfundojë aksionin me koshë Williams. Suni për Tiranën. Milovanović, Zykaj, Gjane, gabon e pasin. Faull. Në faull, shkaktuar nga lojtarët e Tiranës. Shkemi e është Popović, është futur në këtë period për skuadrën e Tiranës, shkakton të faull. Lojtari i shtatë lartë dhe Popović, ashtu si dhe Milovanović për skuadrën e Tiranës. Ndërkohë që për Goga Basket, të Frajson lojtari i shtatë lartë. E nuk rezon në gjyrën e parë Mehmeti. E rezon në gjyrën e dytë. 16 Goga Basket, 32 Tirana. Rivën janë sotë përseri për Goga Basket. Mehmeti tenton dhe të realizon. Realizon Mehmeti për 3 pikën. 18 Goga Basket, 32 Tirana. Suni për Tirana, Zykaj, nuk e realizon. Frajson, dali shpejt në sulm, nuk arrin të realizoj, Mekroj. Për piket e një të skuadrës Goga Basket, Williams, Mekroj. Dhe Frajson. Shkëm dhe shtatë lartë në Frajson. Ndryshim në ratë e Tiranës. Alternativ për 3. Suni për Tiranën. Faull. Faull që rejtuar nga Omer Bashic. Si njësi e mirë e kësaj periode 2 në skuadra dhëmës e Goga Basket. Shkoj në luftarake. Si në sunë është dhe në mbrojti. Gjanej
Sim të Goga Basket, rrinë të zëtëroj topin me kroj, dhe të përfundoj aksionin Omer Bashic. Janë 7 pikë në këtë fillim të periudhës dytë për skuadrën vendose të Goga Basket, këndoj 2 pikëve të Tiranës, 32-20 për Tiranën. E nuk arrinë të përmëndon këtë shumëlitarët e Tiranës. Më i pa dyshumë dhe një mbrojtje agresive të vendasve të Goga Basket. Dhe ndryrin trenerë Rand Abrami shuzon pushimin për skuadrën e ti. Në këtë fillim të periodës 2 takimit, të luet minuta 4 e kësaj periode, 20 Goga Basket, 32 Tirana. Sëritje, të momente dhe të kësaj periudhë dytë të takimit, që si që të kësuam, ka nisur mirë për skuadrën vendose të Goga Basket. Nëse pa dyshim është një loj agresive, e lojtarëve vendose të Goga Basket, por duke qenë edhe më të saktë në përfundimin e sulmeve të tyre, duke arritur të realizojnë 7 pikë në këto 3 minuta e 30 sekonda të periudhës dytë të takimit, këndoj 2 pikëve të Tiranës. Dhe ta parë për të ngushtuar diferencën pikëve nga 13-30 në përfundim të periudhës parë, 20-32 gjithnjë për Tiranën, që i ka shfryzuar tani pushimin e parë në këtë periudhë të dytë. Do të rifilloj loja. Ai vendosur për skuadrën e Goga Basket. Mehmeti, Omer Bashic për 2 pikë dhe kosh. Ka rezo përsëri skuadrën vendose, pika 22. Suni për Tiranën, Zykaj. Gjanaj. Dhe fiton të faull. Fiton të faull. Skuadrën Tiranës, Rizani Ansore. Popovic. Dhe gjujte për 2, nuk korezon Milovanovic. Sunim për Goga Basket. Nemeti. Frajzer dhe Shënon Frajzer. 24 Goga Basket, 32 Tirana. Gjane. Zykaj, Gjane, përsëri Gjane në kontrol të topi, shkohet një mbrojtje agresive, lojtarëve vendose, kanë fituar topin dhe ndërtim të koshit me kroj, ka realizuar 26-32, 26-32, një 6 pik diferenza të një, minuta 5 të periudhës 2 takimit, 2 pik për Tirana, dhe do tjetë të gjithë dhe nërëzhonë për 3 Milovanovic. Dhe kosh fiton dhe të drejtën e një gjithë të liu të me kroj. Ndo e mirë të një Omer Bashic dhe me krojt të përfundon aksionet. 28 Goga Basket, 35 Tirana. E shënon dhe në gjyri në lirë, 35. Gjanaj për 2, nuk shënon. Përshëri me topin e ta dhe Tiranës. Gjanaj, kanë zirë topin një ashtë zonës, për nuk arrinë të zëtërojt nga Liberta Bujari, rivën janësore për Goga Basket, Dishnica, këtë ndojë tani për skuadrën e Goga Basket, me kroj,
I të shpejt e saj, për e sak, disnisë me topin, për 2 Mehmeti, për 3, e zonë për 3 Mehmeti dhe 32, 35, nuk arrin të realizojnë Milovanović për 3. Gjane, Gjykaj, Bujari, dhe nuk arrin të shëndojnë në këtë gjuajtë për 2. Popović, ka përmënduar Sulmi për Tiranën. Mehmeti. Amir Bashic. Mekroj. Mekroj. Dishnisa. Mehmeti. Gjyte shpejt. Në limitin e kohës e Sulmit. Nuk arritë rëzë, Sulmi për Tiranën. Popović. Bujari për 3 për Tiranën. Nuk shënon. Gabon Tirana me sulmën dhe saj. Pra në mështimit në teshën të statit në 3 pika, në 32 Goga Basket, 35 Tirana. Në 7 minuta më të mirë atë skuadrës si Goga Basket në këtë periodë të dytë. Ashtu si loja Tirana së në periodë në parë. E shënon shtë aklar të Frajson. 34, 35. 34, 35. Zykaj për 3. Razon në sfundi për Tiranën. Razon në sfundi për 3. Zykaj për Tiranën. Për të arritur diferencën në 4 pik. 34, Gogat Basket, 38, Tiranën. Razon në të sfundi skuadrë Tiranës. Në Anton Milovanović. 23-4. Minuta 8 e përbës 2 takimit. Rëzhë gjësa më kemë është në ekulibër të plot. Fa lojës mirë dhe rësative të spadës vëndës e Gloga Basket në këtë përbës të dytë. Sëndalu loja dhe pushimi shizuar nga trajnimi skuadrës Tiranës Rolanda Vrami. Nga dhe këtë pamje të kësa e periode 2 takimi ku skuadra e Tiranës nuk ka arritur diku me përgjigjet, do ishte shpejt, agresive në mbrojtje, të shpejt në sulm, kjo ka dhënë dhe rezultatin e ngushtimit të diferencës pika. Nga 17 pikë në përfundim të periodës së parë, 30-13 për Tiranën. Në 8 minuta të kësaj periudhe të dytë, 21 pikë për skuadrën vendose të Gogat Basket dhe vetëm 10 pikë për Tiranën. Dhe nga 30-13 në periudhën e parë të takimit, 40-34 për Tiranën tani në periudhën e dytë të takimit. Ka shfrytzuar dhe pushimin e dytë Arneri Rolanda Vrami, ja dhe në të panjët, në periodës 2 takimit. Nërkoj që skuadra vëndëse e Goga Basket në këtë period nuk ka shfrytzuar asë një pushim. Ndër 2 minuta 12 sekonda nga përfundimi i periodës 2 dhe pjesës parë takimit, 34 Goga Basket, 20 Tirana, dhe fillojnë loja me rizoni fundore për skuadrën vendose të Goga Basket. Ishte larguar topi nga lojtarët e Tiranës, rizoni ansore për Goga Basket. Shkojmë Amer Bashic. Jarë këtë gjyëtje me njëshme Mehmetit dhe paralizuar. E pa përmbaqen dhe Mehmeti me 3 gjyëtje të sajtë në distanca për 3 pikë. 37 Goga Basket, 20 Tirana. Edhe Bujari, e kombinimi i bukur aty
dhe një gjyri e sakë Qiqiles për Tiranën, 22-37. Shumë për Goga Basit. Shumë për kalim të bukur, tenton dhe Karajzua për 2, Dishnisa. Në gjysën distansa, sak Dishnisa në këtë gjojtje, për skuadën vendas e të Goga Basit. 39-22, për 3, e ka tentuar Popovic, nuk ka realizuar. Sunim për Goga Basket, Mehmeti. Omer Bashic. Një Omer Bashic, volim rrët një për një lojtarë e Tiranës, edhe Frejson, një faul i saj, po, gjithka e regull për lojtarët, ka gjeni goditje me Bryle e kundërshtarës, se saj është larguar nga fusha e lojës, e shkojmë të largohet nga fusha e lojës nga dëmtimi i psuar, por asgjë për gjitarët fare për aksionit. Gjitari Tiga shkojmë e jërë, është ky moment, shkojmë ky moment i goditjes Frajsanit dhe i kundërshtarës në levizën e saj në këthim, ka goditur edhe. Shlerguar Popovic në fushë e lojës për ndimën e parë mjekësore në prej loje. Ka të një dhe primi gabuar i shtatlartës skuadrës Goga Basket, Frajson. Pasi topin e kishën në zotrim, nuk kërë ishte në razim për gjujti, por për të shpuar në bulimi. Ka rifiluar loje. Minuta e fundit e periodës 2 takimit. Suni për Tirana. Zykaj. Gjanej. Qëqilja dhe realizon për 3. Realizon për 3. 25-39. Mehmeti, sulmin për Goga Basit. Dishnica, Mehmeti. Kanë gjithë topin e zonës, Omer Bashic, dhe përtimi buke dhe saj, për gjithaj Tiko i ndodhe për në aksionit, është me ndimin për një falë për lojtarëve të Tiranës. Kemi dy gjujtje të lira për Omer Bashic. E shkëm e njerë, është këj moment. është këj moment. Që është ndëshkuar me falë. E nëzituar në gjurën e parë, nuk ka rinë të realizohi Omer Bashic. E realizohi në gjurën e dytë. 30-20 Goga Basket, 25 Tirana, sumi fundit për këtë periodë të dytë dhe pjesës parë takimit. Sekondat e fundit, Bujari për 3, nuk shënon. Dhe ka vëpura drukur aty Qiqilja. Nuk ka pritur në fryturim me kapin e topit, ka dërguar në kosh, ku të të njohet dhe sinjazimi i gjitarisë qëndroj për përfundimin e periodës 2 dhe pjesës spartë të takimit, këmbyllën në shifrat 20 Goga Basket, 27 Tirana, basë një pushimit të shkurtër, për sëri në pjesën e 2 të këti takimit.
Se ka zhurmë, ka zhurmë shumë. Po. Rikthehem përsëri në transmetimin e drejtë për drejtë takimit të javës 16 të kampionatit të basketbollit për femra këtu në sallën sportive Dimitar Goga në Durrës, ku përgatitet për të filluar pjesa e dytë e takimit. Goga Basket Tirana. Pjesa e parë në shifrat 40-47 për Tiranën. Një pjesë e parë që në orën 2 pamje, periudha e parë për Tiranën, një përsie sa, një lojë sakt, gjitha drejtimet duke përfituar edhe nga gabimet e lojtarëve kundërshtare, 30-13 periudha e parë për Tiranën. Gjithçka ndryshon në periudhën e dytë për skuadrën vendase të Goga Basket, që e ngushton diferencën 40-47 përfundimi i pjesës së parë. Ka nisur tani dhe pjesa e dytë, periudha e tretë e takimit. Skuadra e Tiranës në këtë pjesë bën sportin në krahun e majtë ekranit dhe veshur në uniformë blu. Skuadra vendase e Goga Basket në uniformë të bardhë bën sportin në krahun e djathtë ekranit. Nuk kanë shënuar në sunet e para të dy skuadrat dhe do të jetë kosh i parë në pjesën e dytë për skuadrën vendase të Goga Basket, realizuar nga Williams. 42 Goga Basket, 47 Tirana. Ja, dhe kjo kënë përgjigje, por ka gabuar fare pranë tabelës Cecilia për skuadrën e Tiranës. Ishte në pikën e së mos mirë në pjesën e parë për skuadrën e Tiranës. 42 Goga Basket, 47 Tirana. Oliverta Bujari. Ja, i këtë nga distanca për 3, ka realizuar. Gjithë e sakë për 3 pik nga Popovic. 3 pik që i Popovicit që në gjithë Tiranë në kodën e 50 pikve. 22 Goga Basket. Sunë të standë në vendase të Goga Basket. Shte Williams. Vazhdon me Mushi për 2 dhe kosh. Gjyre bukër e mund me Mushit me tabel dhe kosh. 24 Goga Basket, 50 Tirana. Sunë për Tiranën, Milovanovic. Së në gjithë topi a zonës, Oliverta Bujari. Ka kërë përsëri në zonë për 2. Nuk ka shënuar Gjanaj. Përsëri e Oliverta Bujari për 3, nuk shënuar. Sunin për Goga Basket është Omer Bashic. Mehmeti. Dhe primi bukër i saj, kanë gjithë topin përsëri Arzonës, Omer Bashic. Dhe deportim fiqishëm i saj, stapu rruga, mund të nga lojtarët e Tiranës. Vetëm kanë ngritur duart për pjetë dhe Omer Bashic deporton bukur dhe shënon. 26 Goga Basket, 50 Tirana. Bujari, ka që të një përsëri Gjanaj, dhe të në tonë për tre, për të radhë nuk arin të realizoj. Ishte Popovic, që nuk ka realizuar. Suni për Goga Basket. Me kroj, në kosh, dhe zemë përsëri vendëset, bëjnë me krojnë. 28-50 në 2 pik diferenze dhe në që të gjithë shka në ekulibër. Rezion dhe Tirana në të sun 52-28. Në kroj. Kam gjithë topin e zonë, Omer Bashic. Omer Bashic. E, gabon në pasin. Në primi bukër i saj, Elveta Bujari. Por e ka ungu kontrol në topit. Shmangë në lojtarit vënda, se. Shtu me kroj, Williams. Dhe, ka tentuar për tre, nuk ka realizuar. E ka dhe menë që si duke Gjanaj. Dhe rivënje fundore për Goga Basket. Shkëmë një. Rivën e fundore për Goga Basket. Dhe për tre, nuk ka rritë realizuar, ka në kërë përsi i Mehmeti, por nuk ka realizuar. Që në sakë në periodën e dytë, në gjyre një distanca për tre pikë.
edhe në bashkëqij për 2 ka realizuar. Ka qenë Milovanovic që ka realizuar për Tiranën për 2. 48 Gjoga Basket, 54 Tirana. Sinjalizim lojtarit Tigo për një faull të lojtarëve të Tiranës. Gjyrat lira për skuadrën e Gjoga Basket. Minuta 5 e periudhës së tretë të takimit. Diçka në ekuilibër tani mund të themi. Mbas një nisje shumë të mirë të periudhës së parë nga Tirana, do të kemi përgjigje skuadrën e Gjoga Basket nga 13-30. Ka mbyllur periudhën e dytë 40-47, gjithnjë për Tiranën. Rezon e gjithën e dytë Williams, suni për Tiranën. 49 Gjoga Basket, 54 Tirana. Gjanaj për 2 e ka është. Se të patë të zështirë të realizoj Milovanovic për 2 pik, fare për në tabelës. 56 Tirana, 49 Gjoga Basket. Mehmeti. Amer Bashiq për shëri të binansore për 3 në karirë të realizoj Mehmeti. Provon dhe Omer Bashiq nga distanca për 3 për shëri nuk realizoj. Nësë më në veshe lojtave të Ramsi ka ikur topi nga duart. Shëri nuk përsëri për vendase për 3 përsëri dhe ka realizuar. Ka realizuar në gjujën e 3 për 3 pik me kroj për shkodën në Gjoga Basket. 52 Gjoga Basket, 56 Tirana. Bujari. Në përë për një mentovi, për sëri me topin një lëtarë dhe Tiranës, për Milovanovic. Bujari dhe për një bugë, por nuk arin shënoj. Sunën për Gjoga Basket. Mehmeti. Në kroj. Mer Bashiq. Williams për 3. Po jo, për 2 pik. 55, 56. 55, 56. Diferenca me vogël tani. Në këtë periudhë të tretë takimit. Gjithnjë dhe zhëndë kërëse i Tirana dhe Bujari për 3 nuk shënon. Amer Bashiq me topin në zotrim. Por jo. Shprej ku për e të fundë nga lojtarët vëndës e të Gjoga Basket. Shkëm një. Shprej ku për e të fundit nga Williams. Në vëndë një sotë të Tirana. Për 3 pik nuk shënon. Sunin për Gjoga Basket. Mehmeti. Williams. Dali loja. Si një rezultari Cici për faul. Për preke topit në këmë në lutatë e Tiranës. Dhe të njënësore për Gjoga Basket. Pes dhe dhe pes, pes dhe dhe gjasht, në diferenza me vogë të një. Në dhe 7 e për dhe 3 takimi. Gjithë një për Tiranën. Mehmeti, me kroj. Mer Bashiq. Dhe ka është, për në bukër vjetarë dhe Gjoga Basket. Përëndon aksioni me Frajson. Dhe ka duhet tani në dhejtë dhe rëstatit 57-56. Sime për Tiranën. Për 2 pik e gjuajtje Gjanajt dhe Kosh. 58-57 për Tiranën. Vendose Omer Bashiq Bile zona. Mehmeti për 3 nuk rezon. Sunin për Tiranë, Libeda Bujari.
dhe dhe shpet në gjithë në fushë në mështare. E gjithë që këtë në topin në etarë dhe Tiranës, anë. Gjanaj për dy, nuk shënon. E që të e bodhe dhe Gjanet. E ka që në pikët në fotët, s'ka dhe së vëndës e pikët ka basket. E të këtë vazhdojnë tjetë në lojë me Meti. E merë bashkisht për tre dhe... Topi nuk ka rinë të përëndojnë në rrirë. Preku nazën e egur dhe ka përënduar i ashtë në një venja nësore për Tiranën që në prej loja shkëm në këtë pushim në 2 minuta e 6 sekonda nga përëndimi periodës së pre takivit e dhe shka më thejmë dhe e lishë në ekulivër plot për një moment dhe skuadra vëndës e Goga Basit ka kaluar për një qasë në avantaj bas një dhikje të gjatë të Tiranës në 56 50, po të kombishe pasaj 57, 56 për Goga Basket, po shumë shpejt skuadra Tiranës, do të punë për gjithë, po të kaluar në avantaj 58, 57. Dhe dhe këtë Alpani, pëse për edhe 3 takimi, dhe zonë loja mirë e skuadra zvëndës dhe Goga Basket, në periode 2, dhe të një në periode 3, dhe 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 që të mundua që do të kishe një fitore të lehtë, duke patë pasysh për në partë të takimin, në lojnë në mirë të saj, duke ndurë një diferencë prej 17 pikës, 30-13, do të nëshë gjithë shka në pjesën 2, në shkata dhe nëse kokë basit, do të përmësojnë mirë të ndjeshme në lojnë, dhe do tjetër e mund të jemi fitues e periodës së dytë me 27-17 dhe 20 Goga Basket, 27 Tirana për rëndimi i pjesës partë takimit që të gjithë ka hyrë në ekulibër të plorë 57 Tirana, 57 Goga, 58 Tirana dhe 2 minuta nga rëndimi periodës 3 takimit sulmi për Tirana Liberta Bujari Ndovanovic, Gjanaj E këtë gjyte për 3 sakë, gjyte për sakë për 3, e realizuje nga Milon Vanovic për skuadrën e Tiranës, 61-57, Mehmeti, sulmi për Goga Basket. Amer Bashic, e këtë gjyte për 2 e pashqesuar, por nuk arrin të realizuje Mehmeti, Dali shpejt në sume Gjane, dhe me sëmëndi ka realizuar për Tiranë, 63, 57. Në meri. E, ndalu loja. Gjurë një falë. Një falë në sunë, në shkohet me meti që duket në këtë moment. Si shdukët është në shkuarë është atë larda e skuadës Goga Basket Frajson sumi për Tiranën Bujari e kërkon të gërë një pasim për plasje topin tokë nuk arritur të arizoj si të qoftë i vëni përsëri për Tiranën topis e vjurë nga militarit vëndës e të Goga Basket që është atë larda Frajson që i ka devijuar të topë shkëmë një por jo rifilën loja dhe një falë në sulmë në lojtarët Tiranës anë një lojtarë i Tiko shkëmë e në shkëmë moment një lëvizje me shpinë e Qëqiljas shkuar me falë dhe rivenja për Goga Basket ka filluar minuta e fundit e periudës 3 takimi 57 Goga Basket 63 Tirana me kroj me kroj Williams për 2 nuk shënon nëfton mirë nuk arin të rivjet në zotin topit shkua të vëndës e Goga Basket në rivënje fundore për Tiranën në Liberta Bujari fiton dhe këtë faul në rivje Williamsit në shkuar sinjalizimitarit Gendian Cici shkuj moment rivënje ansore për Tiranën
Kalon Gjanaj në këtë rivanje. Eliverda Bujari, Gjanaj, Gjanaj, dhe topin jashtë zonës, Milovanovic, kalon topin të Bujari, 10 sekonda ka përfundim të periudhës tre, dhe këtë gjithë nga distanse për 3 dhe sakë. Sa të rafë të gjithë për 3 pik e rezuar nga Popovic dhe në gjohë sinjalizimi gjitaris për përfundimin e periudës 3 të takimit mbyllet në shifra 57 Goga Basket 66 Tirana 57 Goga Basket 66 Tirana dhe përfundimi periudës 3 të takimit një periode bukur të rejse dhe kjo por më e mirë për skuadrën e Tiranës e cila ka arritur që të shkëputet përsëri në fundin e kësaj periode mbas diferencës për 2 pikës 48 Goga Basket 50 Tirana do ta mbylli për në tretë në shifrat 66-57 edhe këto momente të periudës 3 takimit ka qenë koshi i fundit për 3 pikë për skuadrën e Tiranës një tërpikësh dëgjëzim mund të evi sepse i punësim për të arritur diferencën e pikëve të shimë në 9 pikë në 66-56 të qotë vazhdojnë tjetë një takimi bukur është i fort dhe nuk mund të thuhet se kush do të fitues e këti takimi duke patur parasysh rjedhën e këti takimi në një periudhë parë shumë të mirë të Tiranës dhe të dobët skuadrës vendase të Goga Basket që të mbyllet qifra 30-13 për Tiranën, por ndryshon gjithçka në periudhën e dytë, kur mendohet që Tirana do kishte një fitore të lehtë, ndryshon gjithçka në periudhën e dytë për skuadrën vendase të Goga Basket, një lojë më të fortë, më agresive, më të shpejtë dhe duke treguar më të saktë. Arniqi në pjesën e dytë bën një përmbysje të rezultatit dhe tin ato fituese të periudhës dytë, nga 13-30, 40-47 për Tiranën. Për të futur gjithçka në ekuilibër tani dhe në këtë periudhë të tretë, kur sidoqoftë Tirana vazhdon të udhëheq. 57 Goga Basket 66 Tirana ka nisur periudhën e katërt e fundit të takimit. Sulmi për Goga Basket në ndërtim tabelës, faull të panevojshëm i shkaktuar nga Popovic. Faull i pashim panevojshëm i Popovicit. Kur me kroj për i drejtoj koshit, ka realizuar ka fituar të drejtën e një gjujtë të lirë. 59 Goga Basket, 66 Tirana, dhe një gjujtë të lirë për Mekrojn, e nuk arin të realizoj, e sulim për Tirana. Eliverda Bujari, gjithë një Eliverda Bujari, Milovanovic, Gjanaj, Milovanovic, kanë gjithë topin e zonës, për tre, dhe ka shënuar dhe ka shënuar ngjyrë nga distanca por ka përfunduar në fundin në kosh rëzuar nga Cecilia për Tiranën 69-59 dhe një kosh i umër i sigurt Omer Bashicit për skuadën vendase e nxjerr topi për 2 pikë gjuajti dhe sakt përsëri Gjithin e sakë përsëri tani Milovanovic për skuadën e Tiranës 71-59 Omer Bashic e nuk arrin të apërëndoj këtë sënë skuadër e Goga Basket një varërënje lojës të sajtë të mirë të periodës dytë dhe të periodës tretë me gabime të shimë në këtë periodë fundit të katërt dhe pushimi shuzuar nga trenerit skuadrës vendasat e Goga Basket Miltia Driza nërko në plan parë shikojmë skuadrën e Tiranës në këtë pushim skuadrën mëse kompletuar në përbërjnë e saj prej 12 lojtareve nërkohen me 9 lojtare skuadrën vendasat e Goga Basket si të qoftë, ka rrinë të i bëjë një rezistencë të mirë skuadrës Tiranës. Disa nga pamjet e kësaj periudhe të tretë, dhe një kosh i realizuar pak më parë, nga
Çeçilja për skuadrën e Tiranës. E shkemi njërë një plan tjetër të gjujtje të sagën të santë për 3 pikë për skuadrën e Tiranës. Për shuë dhe Satata Milovanovic në gjujtje të sajë për 2 pikë. Dhe Tirana të shkoj vetë në udhejtje të një. Kanë kaluar 2 minuta nga periudhë e fundit e takimit. 59 Goga Basket, 71 Tirana. Në salën sportive Dimitari Goga Durrës, një ndërmarrje e suksesshme të drejtuesit të kësaj skuadre, të Goga Basket, Igi Goga, në ndërtimin e kësaj sale sportive në ambienti mëse përshtatshëm për zhvillimin e aktiviteteve. Ka rinisur tani perioda e katërt e takimit. Është një bllokim aty nga shtatlarta me kroj, por jo, është Frajson. Është kjo ndërhyrje që është në shkuar me faull dhe jenë me këto pasime plasin në tokë të Eliverta Bujari. Dy gjutje të lira dhe sakt një gjutje në parë. 72-59 për Tiranën. E saktë në gjyrën e dytë, 73-59 për Tirana dhe sulin për skuadrën vendese të Goga Basket. Omer Bashiç të Frajson. Omer Bashiç me kroj dhe dyshniza ka tentuar nga distanca, nuk arritë të realizoj. Është zëtura më parë nga lojtarit e Tiranës dhe pasaj për rikuperit fundit nga lojtarit vendas e të Goga Basket, rivendi fundore për Tirana. Bujari Gjanaj Eliverta Bujari tenton për 3, nuk shënon. Zvonimir Gjane ka zhvilluar topin, ka gjuetën në drejtim të koshit, nuk ka arritur të realizojë, por gjithaj tikoj ndodhur në vijën fundore, shmendimin për një faull, për një faull të shkaktuar nga lojtarët e vendas të Goga Basket. Është ky moment. Dy gjuetje të lira për Gjanaj që gabon në gjuetjen e parë. E sakt në gjyrtin e dytë. 74 Tirana, 59 Goga Basket. Minuta e tretë e periudhës fundit takimi. Suni për skuadrën vendase të Goga Basket. Omer Bashiç, topi në zonë. Dhe për të shikojmë vendimin e gjyqtarit. Sin falli lojtarëve të Tiranës. Kemi dy gjujtje të lira. Të shikojmë. Rivendi fundore. Rivendi fundore për Gogën. Omer Bashiç. Mehmeti. Frajson. Dishnica. Dishnica. Gjithë dishnica. Në kambullim të rrejt nga Gjanaj. Omer Bashiç topi në zonë dhe ka marruar koha e Sulmit, Sulmit për Tiranën. Sulmit për Tiranën. Do të kemi rivënje. Të shikojmë, është ndërprerje loja. Sinjorizim gjyqtari Cici. Do të kemi rivënje ansore për Tiranën. Gjanaj. Cecilia është blokuar aty nga dishnica. Dhe shkojmë gjyqtari që mendin për faull. Është ky moment. Kjo ndërhyrje e dishnicës. Ka prekur dhe duart e kundërshtares dhe është në shkuar me faull. Dy gjyqtje të lira për Tiranën. Cecilia
sakt në gjujtën e parë. Ka që shuat në gjujtët e saj. Erëzën të dyja gjujtët. 76, Tirana 59 Goga Basket. Rive një fundore për skuadrën në Goga Basket. 3 minuta nga periuda e fundit e takimit. 59 Goga Basket, 76 Tirana. Ka një rënë të shqitë e lojës skuadrës Goga Basket nga periuda 2 dhe 3, ku kanë arrezuar vetëm 2 pikë në të 4 minuta të periudës fundit takimit. Dhe këtë kosh i rezuar nga shtetlarëta Frajson. 61 Goga Basket, 76 Tirana. Gjanaj, është blokuar, kërkon pasoj për Bujarin. Bujari është ndalu loja. Një falë i lojtarëve Tiranës. Rive një fundore për Goga Basket. 61 Goga Basket, 76 Tirana. Omer Bashic. Omer Bashic. Dhe këtë pasim gjyde për 3 sakt. Gjyde sakt për 3. Dhe zuar nga Williams për Goga Basket. 64. 76 për Tirana. 64 Goga Basket. 76 Tirana. Minuta e 5 të periudës fundit takimit. Departim dhe kosh. Departim i bukur realizuar nga Cecilia në pikat më të forta, më themi, të Tiranës. 78-64 për Tiranën. Suni për Goga Basket me Mushi. Dy luftim topi diskutueshëm ndërmjet me Mushit dhe Oliverta. Dhe të shikojmë, do të kemi rivënje fundore për Goga Basket. Rivënje fundore për Goga Basket. Omer Bashic. Këtu e topin mbrapa. Wilson. Ja dhe Omer Bashic për 2. Nuk shënon. Sulni për Tiran. Sulni për Tiran. Zykaj. Gjane. Depërtimi saj. Nuk shënon. Për sëri vjetë në kontrolë të topit. E realizon në gjojtën i 2. Jo shumë e sigurt. Si të qovë Gjane. Ka realizuar në gjutin e 2, 80 Tirana, 64 Goga Basket. Dhe 5 minuta nga përfundimi i periudës 4 dhe të krejt takimit. Vazhdon të rrit skuadra e Tiranës. Ka rritur përsëri diferencë në pikëve tani në këtë periudhë të fundit. Dishnica. Williams, depërtim i bukur dhe nuk shënon. Tovin tabel përsëri dhe ka realizuar shtatlarta Frajson. Ka shënuar. Pikën e 66 për vendasët e Goga Basket. 80 Tirana. Zykaj. Gjanaj. Njësë për një depërtim. Shë në gjurë e sinjalizimi gjitarit. Për një faul. Shë kjo moment që duket. Në shkuar me faul. Rive një fundore për Tiranën. Gjyti për 2 dhe kosh. Të guare sajt aty Gjanaj. Tani një përmjështimin djeshe milojës e sajt në këtë periudhë të fundit. Ndikon në rezultatin e Tiranës. Të vjetë përsërit në diferencën dhe gjithë rezultatit. Në 82-66. Dhe një gjyte bukur për 3 pikë e realizuar nga Memushi për skuadrën e Goga Basket. 69-82. Suni për Tiranën. Dhe për një bukur aty, për është pengur në për regullë dhe Cecilia. Një dhe sinjalizimi gjitarit Cici. Ka qenë si duke dishnisa që ka shkaktuar të faullë.
dhe ndërpritet loja. Një pushim i shfryzuar nga skuadra Goga Basket, nga trajneri Miltiad Drisa. 69 Goga Basket, 82 Tirana. Dhe 3 minuta 21 sekonda nga përfundimi i periudhës katërt të këtij takimi. I vleshëm për javën e 16 kampionatit kombëtar të basketbollit për femra. Dy skuadra që luftojnë për një renditje sa më të mirë në përfundim të kësaj faze të dytë, ku renditja vazhdon tani nga skuadra e Flamurtarit të Vlorës pas fitore të shënuar në javën e 15 në Vlorë ndaj Tiranës. Shënjitur në vendin e parë duke lënë prapa skuadrën e Goga Basket. Në vendin e dytë, Tirana në vendin e tretë. Në Studentin në katërt, Vllaznia në pesë dhe mbyllën renditjen Skënderbeu i Korçës në vendin e gjashtë. Do të rifillojë loja. Kemi dy gjujtë të lira për Tiranën. E sakt në gjujtën e parë. 83, 69. Nuk rezon në gjujtën e dytë, por është vënë kontrol të topit dhe nuk ka shënuar. Sulmi për skuadrën vendës dhe Goga Basket, Williams, dhe ka qenë një ndërhyrje disi skuadrës Tiranës, ka qenë Zykaj, që ka ndërpër aksionin e skuadrës kundërshtare. Vazhdon të jetë me topin e kontrol Williams dhe ka ndëgjuar si ndërhyrje gjyqtare. Me gjithë përpjekjet dhe dishnizës për të dërguar topin e kosh, nuk ka arritur të realizojë. Rivën jansore për Tiranën. Bujari. Shkot një mbrojtje presin një për një në gjithë fushën, dhe një lojtarëve dhe Goga Basket. Dhe kanë gabuar në pasim lojtarët e Tiranës, sunin për Goga Basket. Dhe përtim në drejtim të koshit me kroj. Tentojnë për tre, nuk krezon. Ishte me mushit. A zonë Sulmi për skuadrën vendase. Ja dhe kjo gjyëtje për dy dhe përse nuk e zonë. Me top një zotim lojtarët e Tiranës. E pa vëmën shme aty Zykaj për një moment, por shkojmë vendimin e gjyëtarit. Bidhës në shkuar dhe një faull më pas Zykaj, shkojmë për të rive në kontrol të topit. Dhe është në shkuar me faull, dy gjyëtje të lira. Dy gjyqe të lira për Williams, për Goga Basket. E sakt në gjyqen e parë, pika 70 për Goga Basket. Nuk shonë në gjyqen e dytë. Suni për Tiranën, Zykaj. Eliverta Bujari, pasim i bukur i saj, dhe nuk ka rritur të apërëndoj Sulmin. Fare pran tabeles, kanë gabuar, këndë Sulmi për Goga Basket. Dhe ndërhyrje gabuar e pa nevojshme Eliverta Bujari. Në mendin që topi që detuaj në drejtim të koshit, dhe me kroj, të cire e cire ka dhe të drejtën e një gjujtjet lirë. E do ndërpritet loja. Dhe dyja skuadrat në pushim. Pushim është vizuar nga skuadrat Dursake e Goga Basket. Në kohë në plan të parë shkojim skuadrat e Tiranës. Trenë në qenër të njerën Rolanda Vrami. Edhe 2 minutët 18 sekonda nga përfundimi i periudhës katërt të këtij takimi. Tirana ka arritur të rikuperoj në basë periodës së tretë, ku ishin një lojë e mire skuadrës vendës me Goga Basket në përën e dytën, sidomos, ku arrin të angushtoj diferencën e pikëve në 17 minus në përën e parë, 30-13 për Tiranën,
në 20-27 në përfundim periudhës dytë, duke mbështuar vetëm në 7 pikë. Por në periudhën e tretë përsëri skuadra e Tiranës ka arritur të vijë në udhëheqje të rezultatit, arris diferencën. Për ta mbyllur periudhën e tretë në shifrat 66-57 dhe në periudhën e katërt për ta vazhduar akoma më tej në tu dhe i tani me 11 pikë diferencë, 83-72. 83-72, kur duan dhe 2 minuta 18 sekonda nga përfundimi këtë takimit, do të rifilloj loja në gjyrjet e lira për skuadrën vendose të Goga Basket. Se me kroj. E sakt dhe në gjyrjet e lira me kroj. Pika 74 për Goga Basket. 83 Tirana. Si dhe një mbrojtje agresive lojtarëve të Goga Basket, arrin të thyjnë sulin, dali shpejt në kundër sulin, me kroj për 3 dhe kosh. Një gjuje bugur, e sak për 3 me kroj. 76, 83. Në momentet mire për skuadën vendosën në këtë minutat fundit të periudhës 4-të. Kanë rritur të angushtojnë gradualisht diferencën nga 83-66, 83-77. 11 pikë për skuadrën vendose, asnjë pikë për Tiranën. Dhe kur duan dhe 1 minutë 55 sekonda nga përfundimi krejt takimit, Tirana shkputur përsëri 83-8, nuk arrin të realizojë. Nuk arrin të realizojë në këtë gjyrë të lirë, në pikë nëse të më të mira të Tiranës. Shkëm në gjyëtjen e dytë. E nuk realizon në gjyëtjen e dytë. Mbetet rezultati 83-76. Suni për Goga Basket për 3, ka tentuar, por nuk ka shënuar Williams. Suni për Tiranë, Zykaj, ndetim koshit e gabuar gjyëtje, po si do qoftë. Ka qenë në rrire pa regullë nga lojtarët vendose. Kanë shkaktuar të faul dhe 2 gjyëtje të lira për Zykën. Në vijë në gjyëtë të lira, Zykaj, edhe një këtë moment. Ka filluar minuta e 9, e periudhës 4 të takimit, në sakt në gjyëtën e parë, Zykaj. E sakt dhe në gjyëtën e dyrë, sakt në gjyëtën e saj në vijë në gjyëtë të lira. 85 Tirana, 76 Goka Basket, minuta 9 dhe periudhës fundit takimit. Dhe kjo gjujtje, përsëri me topin lojtarët vendose, dhe është ndalur në mënyrë të parregullt aty me kroj. Lojtari mjaft se lëvizshme me kroj. Ka të drejtën e dy gjujtjeve të lira. 76 Goka Basket, 85 Tirana, rezon e gjyëtën e parë, 77-85. E sakt dhe në gjyëtën e dytë me kroj, 78-85. Rivën e fundore për Tiranë, por në do pritet loja. Të dy skuadrat përsërin në këtë pushim. Dhe 1 minutë 26 sekonda nga përfundimi krejt takimit. 78 Goga Basket, 85 Tirana. Sidoqoftë, mund është për të përmendur periudha e parë shumë e mirë e Tiranës, e cila ka arritur të realizojë 30 pikë kundrejt 13 Goga, skuadrës kundërshtare Goga Basket. Më pas loja është futur në ekuilibër, pas përmirësimit të ndjeshëm të lojës së skuadrës vendose të Goka Basket, me një mbrojtje agresive, me një lojë të shpejtë, kanë shtangur disi lojtarët kundërshtarë dhe të ngushtohet diferenca në përfundim të periudhës së dytë në 7 pikë, 40 Goka Basket, 47 Tirana, për të vazhduar më pas dhe periudha e tretë, një lojë të fortë, por përsëri Tirana, dhe në sa një përvojë më të madhe, arrin të mbyllë periudhën e tretë në shifrat 66-57. Dhe për të udhëheqjet në këtë fund të periudhës 4,
për të shkuar, mund të themi, pran fitores me 85-78, ku do të 1 minutë e 26 sekonda nga përfundimi krejt takimit. Rifillon loja me rivënje për skuadrën e Tiranës. Është një lojë për Tiranën. Ja Kysul dhe nuk arrin ta lejojnë nxitimin e lojtarëve të Tiranës. Në lojë dhe Berania tani për skuadrën e Tiranës. Sunin për Goga Basket. Williams. Edhe me Mushi. E gabojnë lojtarët e Goga Basket në këtë sun. Sunin për Tiranën. Milovanović. Dhe e këtë për tre. E Zyka këtë rast. Ka razuar Zyka me këtë gjujti 3 pikë decisiv, mund të jemi për Tiranën, ku ka filluar minuta e fundit e krejt takimit. 88 Tirana, 78 Goga Basket. Me Mushi. Ka shqetimin e Zykajt. E ka marrë topin lojtarët e Tiranës. Është në prej lojën faull. Një faull Shkëllnjerë këtë moment. Është një faull në lojë Baraj tani për skuadrën e Tiranës, si do të ketë drejtën e dy gjyteve të lira. E nuk rezon në gjytin e parë. Lojë Baraj dhe Berania për skuadrën e Tiranës në të fund të këtij takimi. Nuk rezon në gjytin e dytë. Rivën janë suare përsëri për Tiranën. Largohet dhe Milovanović në të fund të takimit për skuadrën e Tiranës. Berania, se Baraj. E faull. Shkojmë një faull. Faull në sulm. Është një faull në sulm. Ky moment. Kjo përplasje e Çeçiljes. Jemi në sekondat e fundit të këtij takimi. E gjyri e bukur. Në ecje e sipër, në lëvizje e sipër, ka lëshuar topin nga dora. Williams nuk arritu të realizojë, por ka fituar të drejtën e dy gjyrive të lira. Dy gjyrive të lira për Williams. Lojtari mjaft e shpejt luftarake, por që shuhet dhe në realizimin e pikëve për skuadrën e Goga Basket. Ka të drejtën e dy gjyrive të lira tani. Në këtë fund e 18 sekonda nga përfundimi për 4 dhe krejt takimit me 10 pikë diferencë ndaj Tiranës, 88-78. Ka rezuar në gjyrin e parë Williams, 79 Goga Basket, 88 Tirana. Edhe gjyrin e dytë e sakt, 80-88 për Tiranën. Sunë për skuadrën e Tiranës. Dhe shikëm këtë ndërhyrje ndaj Zykajt. E shikëm një njërë. Ka qenë ndërhyrje. Ka qenë ndërshë edhe një rëshqitje, një humbje ekuilibri nga Williams. Por si do qoftë, ka fituar përsëri të drejtën e dy gjyteve të lira. Përsëri në vijnë e gjyteve të lira, Williams. Dhe topi është shëtulluar në nazën e hekurit, por nuk ka përfunduar në kosh. Gjyri e dytë për Williams dhe sakt. 81-88. Sekondat e fundit të këtij takimit. Baraj e vonon, e ka humbur topin. Dhe këtë gjyri nga distanca për 3-4 zhur. Ka lëzurë me kroj. 84-88. 84-88, një pak udisi e lojtarëve të Tiranës në këtë minutë fundit. Bën që shkuandra kundërshtare të shënoj 5 pikë radhasi. Nga është 88-79, 88-84. Së rreshtë vetë një, vjen e gjyrja e lira për Tiranën.
që ndryshim në fundin e këtij takimi nga lojtarët nga trajneri Avrami. Nuk realizon në dy gjuhët e lira. Dhe është në gjuhës njërëzim gjyëtarisë qëndrore për përmëndimin e përëndës 4 dhe krejt takimit që mbyllet në shifrat 84 Goga Basket, 88 Tirana. Dhe si do qoftë një takim të rregjës me një lojë të hapur dhe shikojmë nga shënimi i pikëve.